Përshëndetje dhe mirëmëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Jemi drejt për së drejti në programin Ora Juaj. Edhe për sot është fillimjavë, ditë e hënë, data 7 janar 2019. Ne nisim ashtu siç çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8 këtë transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e parë me pasqyrën e shtypit, më pas telefonata dhe pjesa e fundit sërish titujt e gazetave që kanë bërë redaksin ton. Fillimisht do ndalemi me gazetën shqiptare, titulli kryesor për botimin e sotëm: Pensionet zbardhen koeficientët e rinj. Vendimi ISSH do të rilogaris masën ja kategoritë që do të preken, si do të prologaritet masa e pensionit pleqëris për 2019-ën, shembujt konkret, bazuar në vitet e punës me kontribute dhe pagat referuese. Në faqen 6 dhe 7 gjeni këtë shkrim kryesor. Heroin në portin e Durrësit pranga shoferit kamionit që ikte në Ancona, Bedar Shqardhi në polici, nuk është të tjera shkrimet veçojmë. Sekuestron 165 kg kanabis sativa dhe në tepelen prangosen 3 në faqen 9. Kredite buta, procedurat e dokumentet për në bank. Fituesit kanë 6 muaj kohë të plotësojnë kushtet. Lista e fituesve kalon janar në bank. Në bashkia rritet shuma dhe afati shlyerjes për 1104 për fitues në faqen 5. Yllimeria pse duhet pini verë. Doktore Zarusi, si mund të hiqen gurët në vezikën urinare, këshillat, lexoni rubrikën e suplementit. Dje në Europa Lirë, a e fitoi Kosova luftën kundër korrupsionit? Në faqen 22. Opinion nga Adri Nurellari, shkëlqimi dhe rënja e protestave studentore në faqen 20 dhe 21. Emrat e viktimave aksidenti rënd. Në tepelen vdesin 2 vetë, plagosen 5 të tjerë në faqen 12. Reagimet politike, studentët e banorët e UNAZ-së së re bashkohen protesta para kryeministrisë në faqen 4. Flet ish ministri ndryshimet në qeveri, Kocias, Mbushati u largua për shkak të Kosovës në faqen 2. Dhe shkrimi përmbyllës për sot i gazetës shqiptare, kush përfiton bursa në Turqi për studentët e Universitetit të Tiranës, aplikimin dhe dokumentet që duhen në faqen 11. Ndalemi në vijim tek shekulli. Daurentiu Rebega, negociatat presidenca rumune e BE-s, jo Shqipëris në 2019, në shkak korrupsionit e dobësia ekonomike, eurodeputeti rumun, në intervistën për shekullin fletë për prioritetet e bashkimit europian. Në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë shkrim kryesor. Protest pa fat, bojkot total, do paralajmërojmë kryeministrin. Skenari revoltës studentore, diskutojnë planin tek qyteti studenti Elbasan, kryeministri pritet me tymse dhe me thirjet Rama Ik. Në faqen 10 dhe në faqen 13 e gjeni këtë shkrim. Koment nga Frim Krasniqi, kjo qeverie ka humbur sensin në faqen 9. Lista legalizimet, 370 emrat që kanë gati lejet në qarkun e Tiranës në faqen 20. Tabelat, shpimet fiskale dhe shtëpive deri në 12 qarqet e vendit, vendimi sa do jetë shpimet për llogaritjen e si për faqeve të apartamenteve, si pas vlerave që ka miratuar qeveria për 2019-ën, rritet kërkesa për blerje në Tiran dhe Sarand, në faqen 15. Në Levan të Belen, makinat përplasin këmsorut, 2 të vdekur, 5 plagosur. Fillimisht një automjet ka aksidentuar një këmbësor, kur pasagjerët autobusit dhe linjës Gjirokastër Tiran u afruan përndim u godit nga një tjetër mjet në faqen 3. Sot KLP çel garën për prokurorin antikorrupsion.
Gati Spaku, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, zhvillon sot mbledhjen e parë për 2019-ën. Pritet që të hapet gara për prokurorët që do të jenë pjesë e prokurorisë së posaçme. Në faqen 67. Teatr Kiço Londo rikthem në skenë komedin Boing Boing e do publiku, shkrim përmbyllës të faqen 17. Ecime të përditshme në tema, shkrimi kryesor për sot. Debati turpshëm shqiptarisht i përshtir deri në kanibalizëm. Pse po heziton Ilir Meta në dekretimin e ministrave shqiptar që vinë nga Kosova? Në faqen 3 e gjeni këtë shkrim kryesor. Opozita kanë krye të haj që kanë krye dy hajdut me çizme që kanë bërë pazare me Ramën. Studentët nuk i duan Lulin e Monikën, ndaj u refuzuan si të pabesueshëm. Në faqen 4 dhe 5 Adi Dule në studion ku Rama dhe intervist për Ermalin pas 40 vjetësh, duke menduar për famën me balt në përduar, mu bëj famshëm o gjaku. Në faqen 11. Telekomunikimet bindën KPK dhe ONM, gjyqtari i apelit Gjirokastrës Dimitri nuk kishte në dijen të arrestimit të Kunatit për drogë në Greqi. Në faqen 67. Po dankohet për Ramën tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, si dhe në 19 ambasada. Në faqen 3. Politika mban frymën, KLP hap garën sot për krimin e strukturës së posaçme antikorrupsion. Në faqen 4 gjeni këtë shkrim. Në Merobazë veçojmë një opozit e maskuar mes studentëve. Në faqen 8. 2019 si viti atrofizimit të kësaj opozite nga Artura Jazi. Në faqen 9. Pse Lëvizja Socialiste për Integrim bën më shumë zhurmë se Partia Demokratike për protestën? Në faqen 9 nga Alfred Peza. Në shkrimi për mbyllës, nxing me Ermalin si Shqipëria që ëndron Rama. Detajet e shkrimit për mbyllës i gjeni në faqen 9 nga Andi Mbushati. Ishin këto titujt e temës, eci me të përditshmen. Mapo, faza e dytë, studentët nisin sot sezonin e ri të protestave. Studentët paralajmërojnë rinisjen e protestave, pavarësisht disa vendimeve që mori qeveria për kërkesat e tyre. Çfarë po ndodh me politikën dhe lëvizjet e kryeministrit Edi Rama për të ulur frymën e revoltës? A janë të mjaftueshme vetëm ndryshimet thelbësore në kabinetin qeveritar? Në faqen 3 e gjeni detajet e shkrimit kryesor. Elbasan, Rama, nëntor, takim me ministrat e rinj e të vjetër, sfidat 2019, ditë në diskutimi për sfidat e 2019, sektor për sektor, në fokus rritja e punësimit dhe si përmarjes vendase, përmirësimi më teshëm i infrastrukturës së shërbimeve publike. Në faqen 4 gjeni këtë shkrim kryesor. Shohim të tjera shkrime. Letër këmbimi Mapo Danas, Kilianët nga Zoran Panovic në faqen 14. Autobox, si ta lexojmë daljen e Ramës për ball Mamaqit, nga Anton Palushi në faqen 2. Ditë aksidentesh humbin jetën 3 qytetarë, 6 të tjerë plagosen, shkrim në faqen 5. Universitetet, 6 profesionet që premtojnë pag
të majme që në fillimet e karierës e ardhmja perspektivat në ndërkombëtarizimin e arsimit të lartë në faqen 9 dhe 11. Editoriali vitit nga Henry Chili, nga sot një rrugë e re për botimet, MAP në faqen 7. Koment nga Ndriçim Kulla, të vërtetat që fshihen transformohen në katastrofa në faqen 6. Po në rubrikën e koment nga Konstantin Klein, pralla për përdorues të pambrojtur nga hakerat në faqen 7. Mi ishin këto edhe titujt e gazetës MAPO për sot, keni dhe karikaturën ditës ngërç nga Bujar Kapexhiu me digjiturën Gëzuar Tironësit e mi. Ndërkohë, ecim me gazetën e radhës Standard, shkrimi kryesor për sot, prapa skenat Chelsea i parajsave fiskale në faqen 12 dhe 13. Ngjarje tragjike, aksident në Levante-Pelen, 2 të vdekur e 5 plagosur në Berat, 45 vjeçari përplaset nga karroa treci në faqen 4. Rivjen uragani, sot rikthehet protesta e studentëve nëse Rama nuk pranon kërkesat tona të ikë në faqen 8. Opinion nga Afrim Krasniqi, sa serioz është qeveria që mblidhet në restorant Peshku në faqen 7. Xing me Ermalin, si Shqipëria që ëndron Rama, nga Andi Bushati në faqen 7. Kryemadhi me strukturat, të bashkohemi për të përmbysur të keqen e madhe që mban emrin Edi Rama në faqen 3. Ish kryeministri, tenderat e fundit të gjiknurit Damiani Lëtok, të djegur pas vetes në faqen 10 dhe 11. Ligji Andi Shpifje, Albana Vokshi, letër ndërkombëtarve, qeveria po rrezikon lirin e medias në faqen 2. Të tjera shkrime do të veçojmë. Sheshi Skënderbej, të përkëdhelurit e pushtetit marrin tenderin e radhës në Tiranë. Detajet i gjeni në faqen 10. Ishin këto pra titujt në faqet parë gazetës Standard për botimin e sotëm, është e hënë data 7 janar 2019. Mirë, do zhvendosemi tek radhës, që është e përditshmja Telegraf. Shohim edhe aty shkrimin në faqet parë me argumentin kryesor: Gjermania dhe Italia përgatisin ligjin për dëbimin e azil kërkuesve. Ministrat e brendshëm të Gjermanisë dhe Italisë do t'i paraqesin qeverive respektive projektin e ri për largimin e menjëhershëm të azil kërkuesve që janë të penalizuar. Kush do të dëbohet, autoritetet që vendosin dhe arsyet që sjellin shtyrjen e dëbimit në faqen 8. Gjeni pra këtë shkrim kryesor. Sot studentët rikthehen në protest pas festave të fundvitit. Rinisim protestat në Shqipëri. Kraha studentëve të Tiranës dhe rrethëve sot në orën 10 në sheshe do të dalin gimnazistët, prindërit, naftëtarët, ishpronarët dhe të papunët në faqen 2 dhe 3. Taksa e ndërtesës nga një janari ka hyrë në fuqi. Formula e re e pagesës për banesat që varion nga 70.000 deri në 120.000 në vit në faqen 6. Ekonomi, organizata e kombeve të bashkuara, Shqipëria me humbjet më të mëdha të pyjeve, energji elektrike më shtrenjtë se çdo vend i rajonit në faqen 7. Denoncimi për ministren e ekonomisë, ish kryeministri Berisha akuza ministres Denaj se ju la papaguar farmacistëve borxhin për miliona lekësh në faqen 3. Analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori VOAS, u mbyll viti i Gjergj Kastriotit Skënderbeu në heshtje. Viti kushtuar heroit kombëtar që një zhgënjim, shkrimin e gjeni në faqen 10. Speciale Adem Jaupi, kapiteni Trim që mbeti djaloshi i deteve. Shteti i haron ditëlindjen Fan Stilianolit
personalitet i madh që as nuk mund të lihet në hije, as të mjegullohet. Në faqen 17 dhe 18. Prolog, epilog në galerinë e artit FAB, arti mjeshtrit të skulpturës Kristo Krisiko, një shkëmb i madh dhe i fort për kulturën e sotme dhe brezat që do të vinë. Flasin Ardiani Sufi, Sadik Spahia dhe Flamur Kalemi. Në faqen 12 dhe 13. Mozaik dhe aktualitet. Kristo Mërtiri, sikur të ishte një shaka nga i Sufi i Myftar Lazës. Në faqen 9. Qema Lame, konferenca e Bujanit për bashkimin e kombit ton në faqen 16. Burokracia e qeveris për zë investitorët koreano-jugor të industrisë që do të hapnin qindra vende pune në faqen 14 dhe 15. Mjekësi ja ushimet që mbrojnë nga sëmundjet e dimrit, zemrën, stomakun, insultin, artritin, syt e të tjerë. Në faqen 22. Opinion dhe koment. Kryeministri që abuzon me shtetin dhe solemnitetin nga Afrim Krasnishi në faqen 4. Miqtë shqiptarëve rikthehen në kryet Kongresit Amerikan nga Ruben Avgjiu në faqen 11 kryeshkrim përmbyllës i gazetës Telegraf. Ecim me botimin e radhës gazetës Nacional për këtë javë, miqtë shqiptarëve rikthehen në kryet Kongresit Amerikan nga Ruben Avgjiu, kryeshkrim kryesor në faqen 20. Të tjera detaje veçojmë. Promovohet në Qendrën Kombëtare të Arteve dhe Kulturës Nacional Libri Aubrey Herbert dhe Shqipëria e Pavarur, libri studiuesit Muharrem Shaqiri, Mohamed Shari ndjes, bazohet në arkivat angleze. Nga Uran Butka, në rezonin e brendësit gazetës Nacional për botimin e kësa jave. Editorial nga Muj Mbuçfapaj, misia tradicionale mes shqiptarëve dhe britanikëve, në faqen 21. Viktori i rebelimit Skënder Kamberi, protesta dhe dhimbja në tablot e artistit njohur Vlonjat. Shënim për romanin Shtektimi i ëndrrës, shkrimtarit 83 vjeçar Agim Gjakova surprizon me një roman të ri. Shkrimet të tjera për botimin e sotëm të Gazetës Nacional. Provokime policore ndaj flamurit kombëtar në Malë të Zi nga Nail Draga në faqen 2.
Intervista flet kantautori dhe studiuesi Esat Luka, mjeshtër i madh, në faqen 18. Podgoricë doli numri më i ri revistës albanologjike Marsia nga Nigashi në faqen 18. Dominicu, tregim nga William Steig në faqen 7, në ditën tjetër poezi nga Sabit Rustemi në faqen 4. Fati dhe njeriu, tregim nga Zana Toka, nga Zana Tako në faqen 10, e kaluara poem nga Visar Mborja në faqen 14. Dorëshkrimi, fragment nga romani i Klara Kodrus në faqen 6. Gjeni aty dhe poezi nga Mia Llaq Qilleri, Luiza Tuka, Maria Elena Shena, Rosetta D'Angelo, Ilir Paja, Nebi Dragoti, që lexoni në faqen 6 dhe 21. Përfundojmë nacionalin, ecim me gazetën e përditshme Integrimi. Kryemadhi, ky është momenti juaj. Do skaliteni në memorien e historisë si të rinjt që shpëtuan Shqipërinë. Kryetaria e LSI-së takime me Komitetin Drejtues të LRI-së në Tiranë, Vlorë, Elbasan, Fier. Tregojeni Edi Ramës që nuk mund të shkatërrojë të ardhmen tuaj. Është ky shkrimi kryesor. Rikthehet protesta e studentëve sot në te Kryeministria për plotësimin e kërkesave. Florida Kërpaçi, 8 kërkesat e studentëve rizgjojnë shpresën që të rinjt të qëndrojnë në Shqipëri. Klevi Pojana, të vendosur të mbështesim studentët, sepse kauza e tyre qëndron mbi çdo flamur partijak. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Vasili, zhveshja politike e qeveris, alibi e agendave anti-kombëtare të Edi Ramës, në faqen 8. Protesta të Unaza e Rendrit Brajmllari, të largojmë qeverin e hajduturis Edi Ramës, në faqen 8. Dhe shkrimi përmbyllës për sot, i gazetës Integrimi, ndryshimet në qeverin Oramalej, populli nuk qetësohet kur ikin ministrat, por kur ka buk në tavolin. Përcollëm pra edhe titujt e gazetës Integrimi, me të cilët përfundojmë pasyrën e shtypit për sot, për këtë ditë hënë të datës 7 janar 2019. Mirë, jemi rikthyer në studio, do të ndalemi deri në orën 7:30 me telefonatat në vetëm numrin e celularit ditën e sotme, për shkak të një problemi teknik, 069-670-2024 është ky numri i telefonit me të cilët mund bëni protagonistë e emisionit të ditës së sotme, pra është hënë data 7 janar. Ne jemi këtu, kemi nisur që prej 2 janarit të këtij viti, duke ndërprerë transmetimin e drejtë për drejtë vetëm në datën 1 dhe për të vijuar më pas për të qenë pranë qytetarëve. Okej, gati, telefonata e parë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Flasim nga Kurbini. Po. Unë kam problem shumë të vogël se dje kam bërë për kam bërë mohat me tokë të ene, me trafiku atë e me gjitha. Unë mu vërë në këmë trezi. Me kë keni debatuar? A, ka në linja. Okej, mirë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Okej, ende jo. 069-670-24 është numri, vetëm të ky numër mund të telefononi ditën e sotme. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirë mëngjes. Mëngjesi. Mirë mëngjes, zotri. Ti më gjenë të, do themi ne për këto. Ju i lexuat gazetat dhe ne i dëgjuam. Po. E që kuptuam? E që kishtë në një atje për Shqipërin, për ekonomin, për mirëqenien, për asgjë, lampologi, demagogi, asgjë fare vetëm, politik, dhe më mirë të kishte politik naziste, të se anë kjo lloj politike shqiptare e mbaruar dhe degeneruar, sepse dhe nazizmi i për rrogat të mira edhe i vishte me uniform. Kurse këtu i degeneroi këtë popull kjo politik e degeneruar, ajte përshëndes fort. Gjithmirat, faleminderit shumë për telefonatën, ju përshëndesim edhe ne dhe ju urojmë një javë sa më të mbarë, do ndalemi tek qytetari tjetër në 069-670-2024. E kemi? Ende jo. Okej, do të lehtësojmë ditën e vijme dhe komunikimin për ta bërë sa më të shpejt dhe për të mos humbur kohë televizive, për shkak se janë të shumë data që duan të bëhen pjesë e këtij emisioni përmes telefonatave dhe të bëjmë publike shqetësimet dhe problemet e tyre. Ende jo? Okej, ne jemi drejt për drejt, po ashtu në Ora News, në Channel One, në radio, po ashtu mund të na dëgjoni në 96.7 MHz, por edhe në live streamin ton, oranews.tv, mund të na shikoni
me cilësin High Definition. Për çdo problematik, e kujtojmë her pas herë në çdo emision, mund të shkruani edhe në faqin e Facebookut, ora juaj, lini aty problemin që ju keni bashkë me numrin e telefonit, disa problematika kanë ardhur, po shqyrtohen nga gazetarët dhe departamentet përkatëse do të marrin përgjigje shumë shpejt, sa më shpejt jetë mundur për problemin që ata e kanë bërë publik, pra dhe ne janë adresuar përmes faqes zyrtare në Facebook, ora juaj, dhe dujtë dalë aty logoja e emisionit dhe mund të shkruani mesazhin bashkangjitur edhe numrin e telefonit. Është pikërisht kjo hapësirë e cila nuk është vetëm suazën e dëgjimit të qytetarëve për opinionet të ndryshme, por po ashtu edhe për të shkuar edhe mëtej problemeve që ata bëjnë publike në transmetimet tona të drejtë për drejta që nisin çdo ditë nga hëna në të shtu në orën 6 deri në orën 8 me format pandryshuar me pasyrën e shtypit dhe telefonatat në numër të telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Kjo është edhe përplasja e linjës në fakt, duke bërë pamundur edhe telefonatën e radhës, është më komode pa diskutime dy numrat e telefonit, por që do të rregullojmë shumë shpejt dhe qytetarët, ata që nuk kanë mundësi na telefonojnë përmes celularit, të bëhen pjesë dhe të jenë zëri i këtij emisioni të përditshëm nga ora 6 deri në orën 8. Viti që kaloi në fakt ka qenë një vit deri diku i mirë sa i përket edhe zgjidhjeve të problemeve që kanë dalë nga ky emision, nga denoncimi i vetë qytetarëve me departamentet në Ora News ne jemi përpjekur, jemi munduar po ashtu që të ndihmojmë sado pak ata njerëz të cilët kanë kërkuar ndihmën e tyre për çështje të ndryshme dhe them se deri diku ja kemi arritur që të jemi dhe t'i përfaqësojmë ata, të jemi bashkë krah tyre për të zgjidhur problemet që ata na i kanë besuar dhe i kanë shqetësuar prej vitesh. Ndoshta mos kanë ndonjë problem se është thuajse pamundur që të jetë kaq gjatë. Për telefonin. Okej, okay, ne kemi. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Po pra, nga Kesa. Ja, po e vëjgu, pa ty orë që i pesë të cilë si televizor me të morë telefon. Po? Unë kam zirë në konkluzion në do kjesë e si vjetë të prisë që vjetë për e dirab. Po? E dirab ma është njëri ma të eftë i ka Shqipëria. U po është arrogonë së në ti që dha një përmrejë dhe vjetore të tjurë në televiziv, para dhe një orë, unë e më habitë. Gjithë arrogonës ma gazetarës nuk mundu mërë që në vehtë parë më ta. Betëm frishte, fëllë të shpifje, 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 dhe nuk i lënë të të qasin gazetarës në studio farë e gjithë. Ura, a do ketë, ma, a do ketë popullë që të qasë në kamë, të të hetë nga kryeministri këtë gjithë e burë, ba është nuk ka ponë refleksë kjo punë e burë dhe. A di si më duke të jo, unë nuk i marrë 100.000 euro në Milan, që ku është pahen, e dira me të ashtë zhukë për kërë ministrit. Në kuptoj. Këtë ka asim bajon. Jam një njëri te për punështarë i e dira me të ka shkazë, që për i mëjë më thonë. Po normalë? Po të gjësh, kërë talës më gazetarës me njëtë mas zhuarë që ka kombi, që ka bota. A i njëri që talës më gazetarës, a i njëri e ka një tasë në shumë shkuët. Ka të ka, ku zë është i tjetë a i? Për të tjarë që janë shumë mazë gjuër të politikatë. Kuptoj. Falemderit shumë dhe të rëj një vitë sa më të marë. Falemderit. Kur më së përrisë rëjtë ma vitit 2018, për fri arrogant se dhjëram, për fri kriminalitet, drogë, e të tjitha tjetë i ka pasë. Okej, okay, faleminderit. Presim telefonatën e radhës në 069-670-2024 në komunikimin e përditshëm me qytetarët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Kërkojmë ndjes për vonesën nga njëra telefonatë në tjetërën, por duke qënë se është vetëm një numër telefoni ka edhe nga kjesë të linjës dhe është gati e pa mundur në njëherë për të kapur shpejt. Alo, për shëndetje telefonata? E kërra për të rikim, palë. Jo, nuk lejohen dy herë, lutem. Nuk lejohen dy herë telefonatat. Ishte zotria që telefonoi pak më parë. Ndjes, telefononi nesër, ju lutem. E kemi vendosur këtë standard që prej fillimit të emisionit, duke ju kërkuar ndjes. Okej, okay, kemi të radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. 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 Po ti.
Po, zotëri, ju dëgjojmë, mirë mëngjes. Mëngjes, e. Po. Këtë ditë e një, gëzuar vitin basë. Gëzuar dhe për ju. Shumë falenderit, kënaqësi. Këtë vitë, një gjithë duhet pa të parasysh se të gjojmë, këto ditë të gjojmë, ore, për bërë flakë të Shqipërin, ore, asë gjithë nuk në vere. Të gjithë esim basë partire, orë politikë, të basë politikë. Po, po. Po, të esim jenë basë interesës, orë politikë. Të esim, ore, duham paga, duham rogë, duham drita, ajde këto. Po të gjojmë aty, ca pislë, që shikojmë e kushlet, të gjithë politikanë të kemë provuat. Për mua, Klodi, po. Vendimi im personal, është e keqja me vogël. Dhe gjëve këtë paraforsi që tha është arogant. Më mirë arogant, apo i dhunshëm duke vrarë. Se që bëhet krasimi? Se ku zdo vi? Se sështë është një forësjet të krodi dhe të vi një forësjet dhe drejtojë o të keqja. Ne kemi nevoj për në ardhë një nga vëndet Skandinave, a Gjerman nuk duhet. Po ta mam. E, ka mundësi, se këta po e që dhe ligjim e vdekje. Sot neve me këto si kemi shpërtyr ne. Si kemi bërë ne, është e rënda thuash, është e rënda thuash, por ligjim e vdekje e ka dhe gjysma e shteteve ta shumë asë. Po këtu janë në shumar dhe gjitho këtu hape frigoriferi, videt vaj u livi do klodi. Po kura kanë shumar këta, edhe pa piktur për prapë, kërkojnë prapë të rikëtë në politikë. Ore, hapë një sydo, më më i keqë me këta studentët, dhe më su bë një partijak, më unë i politikë, po jo partijak morë bujë dhe. O, Klodi, ajtë, i shalak ju viti një vitin barë të keqë. Falemderit edhe për ju, po ashtu. Po, shumë e drejt është. Përshëndes të uroj një ditë dhe javë të mbarë. Presim telefonatën tjetër në pak sekonda sa bëllinja tjetë e hapur. Po, alo, përshëndetje. Është larguar. Ju lutem, mos të ndërprisni komunikimet me qytetarë nëse nuk donit flisni dhe mbyllit telefonin, por presim tjetër në alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dojnë. Jam një qytetare nga Lushnja. Po. Kam 3 vjetë që i kërkë kam marrë dhe herë tjetër. Kam 3 vjetë që i kërkoj vitet e pensionit. Masi i përfitova me gjyqë. Duhet edhe më nuk me dhan nga dita kur me njofti gjukata vitet e punës, pensioni. Po më dhan nga dita kur fitova gjyqin e këtej. Edhe sa ju kanë hequr? Po që kërkë 3 vite punë mua të ashtu që... Unë jam tani 63 vjeqe. 3 vjeqe që duhet të kështë marë pensionin. I kërkoja, nuk i gjeja. Po pra, do më thënë, po. Ju kishit 3 vite që nuk, këto 3 vite, për këto 3 vite shkuat në gjukat. Jo, unë mua gjukata më njofti 9 vite punë. Të njoj 9, kërë ndërsa këta të njojnë 6. Jo, të lutë, më po, kupto. Pra. Unë kisha 3 vjeqe i kërkoja dhe nuk i gjeja. Po. Sa pasi vite, po pra, vendimi gjukatës ju dha të drejtë për 9 vite që ju kërkonit. Po. Atëherë sa ju njohun më pas? Ja u njohun të 9 viteve. Këto, po këto nuk më dhanë mua ato 9 vite punë që kanë humbur, nuk më dhanë. Nuk më dhanë pension. Nuk më dha fjeri, se ne kemi rajonin fjerë, Lushnja. Sa jo, nuk të quhet, nga dita tani sa dhe këtej. Edhe më dhani 72.000 lekë sa për të më ulgojnë. Në kuptoj. Po mirë ato 3 vjetë që unë duhet kisha datë ashtë që në moshën 60 vjetë dhe unë duke e kërkur. Pra nuk ju kanë dhënë pensionin nga mosha 60 deri në... E këti, okay. Jo. Në kuptova. Jo. Nuk mi dhënë. Nërkoj ju takon dhe një gjë e tiju? Po këte se di unë pra disa thonë të takon, disa thonë, po pse nuk duhet më takoj? Po pra, tamam. Po pra, pa tjetër. Këte se gjë do të. Po... Po, bizoj, po, na jep numër telefonit, ju këthejmë në një përgjigje më pas emisionit. Na hajep, një sekundë të lutem. Vetëm mos më vono shumë se kam, vetëm një numër telefoni kam sot. 069, po e herë. Po. 069, po, 44. 56. 56. 422. 422, ha? Po. Okej, mirëzojnë, do t'ju marrin gazetarën në telefon. Falenderoj për telefonatën. Faleminderit dhe juve. Gjithë të mirat, jemi drejt për së drejt, ora 6:34 minuta në programin Ora Juaj dhe për sot, do t'jemi deri në orën 7:50 në komunikimin e drejt për drejt me qytetarë dhe në pas në pjesën e fundit me pasqyrën e shtypit. Mirëmëngjes telefonata. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri.
përshëndetje. Përshëndetje. Jam e minatori nga Burqiza. Po. Aktivi meri që t'ka mërë dhe para një 20 ditës. Po. Po, mu, fali, masa, ka qenë dhe të fesës, po mu s'tum ka komuniku, mu ka kontaktu afri gazetarë. Për qëfar keni telefonuar ju? E? Për qëfar keni telefonuar, qëfar problemi keni? Pra, un kam dalë pension në vitin para 3 vjetës, në 2015. Po. Edhe aktualisht mi njofën vitet e punës 22 vjetë e 8 mujë. Po. Tashi para një 3 javës, me prunë, un kam punu në raparin u Starak 33-20 Burqis. Po. Edhe mi njofën si mbas librezës, që kisha vitet e që përdojtha gushe jenë në raparin u Starak Burqis. Kurse. Kurse, tashi, në këtë shkres, mi kanë hequr vitet që kam punu në raparin u Starak 33-20 Burqis, për arsye se thotë, na nuk zemë për dërot, e ku janë të raparin 33-20 Burqis. Po. Në një kohë kur shumë shokët mi, të rrës 12 veta, që kanë dalë, ka qenë punës civil, si puna ime, ka njofë në basë kibrezës, ku se mund mi njofë të njerë, edhe të shti mi hoqën. Sa vite ju kanë hequr? Mi kanë hequr 3 vjetë, që kanë punu, në mi gjallë buzinjerë, punëdoj civil. Edhe mi hoqën, edhe përveç kësaj, që mi hoqën, sepse nuk gjemë për nërët e brigatës, më thonë që të shi, i edhe të pitorë, që i ke morë, që mi falë nga ato lekë, që i ke morë, që mi njofë të si vatë kibrezë më përpara. Po, shokëve tuaj, ja u ka njohur vetëm për mes librezës? Po, dykujt, si pas librezës, dykujt, mi falë, ku duke ku keqët që ka dohë, dykujt, dykujt, shkot të qyqë. Kanë kontaktu në Ministrinë e Mbrojtjes, aty ku janë dokumentat mi fjallë dhe qiftë repartë dhe usharake, e të takohat kërësisë dhe ministrën që Artur Gullqit, që është koordinatore Gjoja e Parti Socialiste Qarkun tonë. Jo Gjoja, po është. Boni i letër dhosë të Ministrisë Mbrojtjes. U kam qenë Ministrinë Mbrojtjes, këko është për shkollë e bashkuve ka arshiva, dhe përdërote brigatës, 33, nuk janë. U kam për të tyrë që të mbrëj vetëm librezën time, se kështu e ka ligjin, u të rrujt librezën time. Unë dokumentat nuk i tizi, zoti Kloti, se ka shkojnë dokumentat e vëpate vëktarake. Po s'kep se ta dishtë, se s'është përgjësia juaj, ajo? Po s'është përgjësia ime, bravo. Po, po. Unë bastaj, kur një vëpate vëktarake që ka qenë për mbrojtën e adzelë dhe poplit, nuk t'i kanë shkujem për zërot. Po vaj me dhe t'hallë një kooperativisti, ose një intermore e rëndomë. Po, po, ta, mam. Ska lidhje, jo. E kuptoj konotacionin. Dhe gjo, unë nuk e pas kam rastin tuaj të shënimet e mija, kështu që ma lini dhe një numër i telefonis, nuk e di pse nuk e kam. Po, 068. Po. 21. 27. Po. 354. 5, 354. 354, po. Okej, mirë zotri. Do t'ju kontaktojmë në telefon. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve, gjithë mira dhe një javë të mbar. Presim ndërkohë telefonatën e radhës në 069 670 2024 në komunikimin e drejtë për drejtë me qytetarët. E kemi telefonatën? Okej, ende jo, ora 6:38 minuta. E presim telefonatën ndërkohë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. E mirëmëngjes zoti Kodi. Mirëmëngjes zotëri. Unë telefonoj nga Kavaja, kisha një problem për pronët, në fakt. Po? Tashi, ne kemi tokët i qyshit. Po? Në kohën e Sali Berishës, njëri nga fëmit e fëmive të gjyshit, që i thonë njit, i përfitoj gjitha këto toka. Mas disa kohësh, e marën vesh këtë dhe bëm një gjyqë për të rifituar këtë tokët gjithë në pjesë të barabarta. E kuptoj. Në takon. Një po, mas 4 vjetës që unë drunë 4-5 gjyqtar, e fitoj për sëri kjo që kishte fituar në fillim që ka paguit lek, te e di me sigurit plot, që ka paguar shumë lek, që e fitoj, se janë 57 dëllim që ka gjyqë jonë. Ka që
Ajo fitoi gjyqin, po duke gjykatë duke mos na sqaruar ne asnjë gjë se pse e i fiton tokat kjo. Kjo është një pjesëtare, një lloj si un, si tjetri, si tjetri, si tjetri, un kam telefonuar edhe herë tjetër për këtë. Zoti Kodin, e mi po ju a keni kaluar te, domethënë, kështu. Tashi, qofse na ndihmon, vi një gazetar. Tani çfarë problemi ka sjell kjo situatë, zotri? Se kjo është, kurdon? Çfarë problemi ka sjell kjo situatë? Jo ka sjell problem që tokët i ka fituar kjo me pa drejtë. Pse ti fitoi vetëm kjo? Kur fëmijët e gjyshit janë akoma disa janë gjallë. Kjo nuk e ka babën e vet, i ka tek baba 46. Ka vdek 22 vjeç baba i kësaj që ka fituar tokët. E kuptoj. Kështu që nëse bim një gazetar, po, se që bëhet këtu në gjykatën e Kavajës, tu bëhen gjërat të para. E kuptoj. Okej, do mbetemi në kontakt, zotri. Të falenderoj shumë, të uroj një javë të mbarë. Presim telefonatën e radhës në 069-670-24. Vazhdon komunikimi me qytetarët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes. Unë nuk fola. Të lutem, tani, jo dy herë, o Daniela, ikim. Do të telefononi nesër, zotëri, të lutem. Nuk lejohen dy herë, të lutem. E kemi të radhës? Okej, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëgjes, u leni zëllin e televizorit, ju lutem. Alo, të lutem, u le zëllin e televizorit, do mbyll telefonin, të lutem. Alo. Okej, shumë mirë, e mbyllë. Në dalim të qytetari i radhës në 069-670-24, e kemi? Po, alo, përshëndetje. Alo? Po. U le pak zëllin e televizorit, zëllin, të lutem. Po. Alo? Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Dashë më afri njëri këmë më qëmë bërfirë. Po. Jam një zonjë, që jetoj mëse 23 vitesh, në një kasolla, në një shtalë kuesh, që ka qëmë dikur dhe është bërë banes për neve. Është kryetari bashkisë Spirit, zëtë Armando Subashi. Po. Nga kishë lënë një takim dhe ishim taku. Kur ju kishë lënë takim? Okej, okay, kare linja. Kërkojmë diës për shkak kërkesës telefonit, presim telefonatën tjetër, alo, mirëmëngjes. Alo? Alo. Mirëmëngjes, ule zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Po. A sa në dhe? Po, zëtëri, ule zërin e televizorit. Alo? Që janë ta njërë që pasë të shumë në prishin gjaku i kërë njërë. Pse? Cilët? Po, më shumë shaj në opozitën nga opozitën që punon. Shaj në opozitën. Të pak të nësot nuk e kanë sharë. Jo, po, në aty të tjera, po jo se e kanë sharë. E, pra, ndaj po them. E, sot tjo më, po, jo. Këta është më shumë nga prishin gjakë se sa punojnë për popullit. Në kuptoj. Këta kisha, vetëm ata. Okej, falem dhe shumë. Gjithë mirët, një avë dëmbarë. Në pritjet e telefonatës së radhës në 069-670-24, ju kujtoj që jemi në Channel One dhe në Radio Ora News drejt për së drejti, por mund të ndiqni emisionin edhe për mes live streamit ton në oranews.tv. Një mëgjes telefonata. Alo? Po. Alo, mirë mëgjes. Po, mirë mëgjes. Doja të shtoja vetëm t'i bje shkurt fare. Jam një drejtar i mesëm në Lafieri. Dhe, më falni. Po. Vetëm një pikë të shtoja në ata studentët. Ullin në atë të invitimin e tërë drejtarve. Dhe ka verë 20% të atë invitimin, ja mori frimën fare të shtoja të mesëm. Po. Këte i fermentoj fare, e griu. Shumë falenderit dhe ju, gjithë mirat, mund të abënë tregtarët të pikë, mund të dali me një paket të tyren. Kemi telefonat? Alo, për shëndetje. Alo. Mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotri. Klodi? Po, Klodi. Ju për shëndet. Shumë falenderit. Tërë kemi si jam të mërë këmullë të në të keni. Falenderit.
dhe sa të nga i një shmarka problemi. Problemi këtë në studenteve më, atë të duna ta ma ma shumë atë të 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 të. Unë nuk e kuptoj, ata kanë një atë drejtët të tine, të dhe mendojnë ata që po buesh në zero fare. Ne kemi probleme dhe më shumë të janë për hapë, për të janë të fugët në të fugët. Po, po. I venë gishin kogës dhe ata i qishë. Nuk qitet vetëm me luft, me luft, me luft. A i po i përson një pjesë një të të këture kërkesave. Kuptoj. A dhe unë të shumë e thonë. Po. Një një mërë. Po, pa tjetër. Kryeministës Levi Rama nuk ka pakjare po shkët një. Njëri ma të ndeshëm, njëri ma punëtorë, përshan shë qikë va përkën të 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 O vala, e bila e djenjë se ajnë në ka në ka vunë në rrugë një vitë marë këtë problem. Të shi, neve nuk në përkën të gjitha. Pos të punove, nuk ke gjonë të rezim, në rezim. Kone për tisë, ishte kise 60 punëtorë brigata, edhe lëgëriste, si ku një minutë marë punëtorë të mosë, lëgëriste 60 minutë, jo me vënesë, pa punë. Ku dhjo se si e bëjnë të manjanë, po nuk i qitë vetëm me këto bëllit që të bëjnë. O kjozit, të falenderoj shumë. Falenderit edhe ty për telefonatën. Edhe qava suksese, brazer. Falenderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër në 069-670-2024, vazhdon komunikimi i drejt për drejt me qytetarët e këtë hapësirë televizive dedikuar ekskluzivisht qytetarëve shqiptarë, kudo që ata ndodhen, në Shqipëri dhe jashtë vendit, shumë dhe janë telefonatat edhe nga jashtë rojeve shqiptarët të qytetarëve që jetojnë dhe punojnë atje. Telefonata mirë mëngjes. Ule pak zërin televizorit, lutem. Alo. Alo. Ule zërin televizorit, të lutem. Një minutë është shumë. Presi minutë, ja. Një minutë është shumë, nuk të presi minutë. Urdo. Po, urdo ti. Jam nga Lushnja. Po. Kam një dy opsione për vantin. Qëfar keni? Kam një dy opsione për vantin, për fabrikaninën. Po. Ka një vajzë që e ka të temën, së është e aftra shumë, edhe e kemi quar dhe në Tiranë, Tiranë e ka dhe një tre ere, e ka dhe në Tiranë, e ka dhe në Luqën, Luqën e ka dhe në Vlorës, edhe Vlora nuk e jepë, nuk e dimë si del Vlora mbi Tiranën, edhe aji është një gjenë ekonomikë shumë të rëndesh, qupën e ka, ngarkime ka qupën, që që ata njësër, do vdesin, kur do rikje qupën, si do bërët me këtë, nuk i abin kempë. Nuk japin kemë. Për ndaj të lutën shumë një gazetar të në Lushnjë, më shumë, në kolojnë të Lushnjë, dhe shë, të lutën shumë, ta shumë, dhe ata dhe vetë nuk janë në gjeni ta shumë, për ndaj e ka marunë. Ja, kuptoj. Okej, do metem i kontakt, zotri, pa tjetër. Ku në kolojnë të Lushnjë, së? Okej, mi shumë falemderit, jemi në priti telefonatës e radhës, në 069-670-24, dheri në përfundim, Ora 6:48 minuta, kemi edhe rreth 10 minuta kon dispozicion për parës e të mbyllim këtë pjesë të parë të programit për ditën e sot. Me mirëmëngjes telefonata. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Okej. Okay. Mirëmëngjes, Otrim. Mirëmëngjes. Jam i qytetar nga Vlora. Po. Edhe, po të gjoj, gazetat po e posi për apurësi që kanë lafologi, po gjëja të zotrin para kësaj telefonate, që të është për kryeministrin që punon e të rivari që a thotë për të. O të punon të kryeministri, nuk të i këte gjithë populata, gjithë truri kombit, gjithë nga papunësia, nga varfëria, nga skamja, nga çdo gjë. Ne jemi një popull, do vetëm që ato që po e qimë në nuk e disë, sa të duruar jemi, edhe se si do nëvej halli edhe nuk e di, ne jemi dy pensionista, me pension nga 100 euro se i tili, kemi punuar në arsim të rjetës, dhe kemi përfunduar në këtë gjendje, do me thëmë. Nuk e di që do bëjnë ata studentat,
nuk e di, në qofë se do kenë forcë, në qofë se do kenë përkraje, ata duhet të zhduki në rënjët të qeverit korruptuar, të degeneruar. E mos të regoj për kryeministin që është kryeministin me i mjese, është zero. Që në Ana Moralia dhe derin në fund. Pa të pjesë intereson vetë ati, kështu që... Ajo pjesa e parë. Shëndetë gjithë mirat. Dalim në telefonatën e radhës në 069-670-2024. Do të jemi deri në orën 7:30 pa ndërprerje. Në fakt, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Gramë si thuhet dorëzo shelta sot. Edhe ikë më sa shofim ma në kryet të shtetit. Në kryet të shtetit është Ilir Meta? Okej. Okay. Presim telefonatën e radhës në vetëm pak sekonda, sa po edhe linja tjetë e hapur për qytetarin tjetër, e kemi. Alo, mirëmëngjes. Ule pak zërin televizorit, të lutem, alo. Po? Po, të lutem, zonjë, ule pak zërin televizorit. Po, ka shtë vështirë e keni? Po. Po, flisni ju lutem. Mirëmëngjesi. Jam një zonjë nga qyteti Korçës. Po, zonjë. Punoj si infermiere. Po. Në një fshat. Mm-hmm. Para dy vjetës ju nështrohen një operacion i zemre. Dhe mundësit për të darë në kemp ishin, jo se nuk isha mundësit të merja kempin, por gjendja ime ekonomike më detyroi që unë të vija në punë. Normal. Kam kërkoj të gjatë tyre dy vjetëve, kam bërë kërkes pranë drejtorisë të shërbimit parsorës që të më afronin nga fshati në qytet. Deri më sot nuk më kanë në të mundësi, edhe pse e gjitha vendin e punës, nga drejtori i shërbim parsorës kam më shtën që nuk ta kam frikën ty, dhe shko ku të duash ankohë. Unë ta shti, kur si jam në gjëndje vetë, mi tjanë, në tërë të tëftot, nuk më sigurojt, asë uftimi, asë ati e mi tjanë lori në tëftot dimrit, dhe në behar mes gjartrinve, që më kanë ardhë në ambulantë, frika është e madhe, dhe më thonë, o të dinë në kremt, ose beqë të duash, ne nuk të ndimojmë do. Bëra këtë telefonat, sepse s'kam ku të vete, s'kam ku ta kërkoj të drejtën time. Një, e dyta, ka dy vjetë që vajza më kam baruar shkollën për teknike imazherie, ka fituar në portal, dhe një përgjigje që marrë nga drejtusit që janë këtu, shëllëu në djelë. S'kemi vënd pune, ku vëndi punës për teknike imazherie është si në spital, edhe në poliklinikën e qytetit, që janë infermier me kurs imazherie dhe diplomën që upëstime që është me bacelor nuk e njojnë. Në kuptoj. Këto dyja kisha. Dhe gjo, besoj që do më ndimoni. Po, pa tjetër, një sekund. Se jam e dy valua në zemër. E kuptoj. Kam pësuar dhe një aksident cerebrovaskular dhe rri vetëm në ambulancë. Sa largë është shtëpia juaj nga ambulanca, zonjë? Me fjallë, nga qyteti jam gati 10 kilometra. Rri në tëftot, jam e detyruar të presa makinën, po të më vëndë po kushtet, do kushtet, kësim që të flë në ambulancë. Po kushtet në ambulancë, si keni? Kushtet në ambulancë, si keni sistem groje, ftojen? Me fjallë, kushtet në ambulancë, me fjallë, po më soli doktori bomblën e gazit që ngrohen, që mas ma lejon shëndetit, do ngrohen, po nuk e soli aje, do rri në tëftot. Thad pak më parë që gjetët vendin e punës dhe nuk ja u pranuan, në të shkuptim, si e gjetët? Kam qetur në lagjin numër 10 dhe zonja ka filluar në 3 janë a filloj pun aty. Po si e gjithë? Dhe me thamë duhet jo portali nuk duhet për mua. Jo ja e vinë fajnë ministres, jo meri nga ministre, ku të vete unë e shkreta. Në kuptova. Po mirë, na jepi numër telefoni, zonjë, t'ju marrin gazetarë dhe ndiqeni me ata. Ate jërë, po i t'japë numër telefonit, po. 069, po. 57, mm-hmm. Po. 57, Dyherë 57, apo një herë? Po. Okej. Okay. 980. Okej. Okay. Mirë, zonjë, të falenderoj shumë për telefonatën. Do t'ju marrin. Faleminderit juve, shpresoj se do më zgjidhet kjo. Po do t'ju marrin gazetarë dhe shikojeni me ata. Shumë faleminderit. Edhe një herë ju uroj një javë të mbar. Do të presim telefonatën tjetër në numrin e telefonit 069-670-2024 në komunikimin e drejtë për drejtë me qytetarët edhe për ditën e sotme. Ka ardhur telefonata tjetër, alo, mirëmëngjes. Tirana,
Po, mirë ngjesh zotri. Po kam marrë edhe 3 herë më parë. Po, për çfarë? Kam problem këtu në lagje ku kem. Mhm. Po mëndë duhet më vani më. Po ma thuaj një problemi, lutem, se nga problem për rrugën këtu në lagje. Gjitha rrugët e lagjes janë të shtruara, kurse rruga këtu paguajmë taksat një për një, qoftë nuk i paguajmë. Nuk na me tjera takët i paguajmë. Nuk të lëkush. Se rruga më shtrohet. Ja kuptoj. Ta kam marrë 2 herë më para. Më ka thënë që ku e di ti se unë nuk e kam marrë. Po pra. Mu asë më ka marrë njeri dhe asë nuk arë njeri këtu. Po pra, po sepse nuk... Po pra, nuk ju ka marrë sepse nuk është problem personal në kuptimin, aty janë shumë familje apo jo. Po është më i lagjë po pra, se po tjetër, pra, po tjetër. Unë vi emigrant dhe rri 10 vjet këtu. Dhe nuk futem dot për tek shtëpia. Po shumë drejt, sepse është metra janë. E qartë më qartë. Gjithë rrugicat. Edhe 2 metra tjetër është drejtë çdo qytetari për sa kohë është taksa pagues i rregull, për sa kohë i. Po mirë, më është çdo qytetar mund ta ketë ditë zërin, po unë po marr për. Nuk po s'po them gjë, po them që keni shumë të drejtë, kupton? Po ka edhe një gjë. Ajo është e përgjithshme, mund të marrë 1, mund të marrë 10, mund të marrë 20. Po pra, po. Që dalim rrugën, do bllokojmë rrugën, nuk është ashtu. Tashti është bërë modës kjo. Kemi një problem, ha dalim bllokojmë rrugën edhe zgjidhen, nuk zgjidhen kështu problemet. Shumë drejt. Me një do të gjetet në një mënyrë që të zgjidhim problem. Nuk është halli tashti se do vetë do bllokojnë rrugën, unë apo do dal do djeg kryeministrin apo do bëj diçka ku zgjidhin problemet. Shumë drejt. Kjo problemet. Po. Kjo nuk është normale, që temin e ta qaj blokojmë rrugën një, apo dalin për dit, po dalin për blokojmë rrugën. Është rrugë zgjidhje kjo? Jo, absolutisht. Nuk është rrugë zgjidhje. Pa tjera. Për me përdemë, unë të kam a tre herë. Hera e tretë, faktën të kishit ti interesuar që ku është kjo rrugë, ku është rrugë. Gjitha rrugicat janë shtruar. Për disa për kuaj taksën, përse mos bëhet e kjo rrugë? Qitë metra? Në djenin time, gazetarët e kanë adresuar këtë çështje. Në djenin time. Unë nuk... 10 ditë vim këtu, 10 ditë vim këtu, nuk vim do të derë të shtëpia. Edhe çdo punim, po të më të shumitën, i këri bërve. Nuk na i ka bërë bashkia. Asë bashkisë po themi, asë majtë, asë djatë, po themi që rruga. Ska lidhje farë, po. Kjo të ashti që atë temi në matë ashti. E qartë. Atë ashti se do të themi... Shumë të drejtë. Do dali student. Edhe ajo studentëve nuk është e drejtë. Se gjithë ditë student ja unë vjen 10 ditë këtu, unë nuk gjej një lokal vetë ti në kafe. Student janë gjithë ditë në kafe. Dhe edhe i kërkoj një për një të drejtat. Kurse neve një rrugë që paguajmë taksën, që i paguajmë taksën, ata nuk duan që ta paguajnë atë taksë, që e paguajmë ne, edhe gjithë ditë në kafe dhe thonë nesër, hajtë paguaj ti mua se unë ngel. Se ai pi kafe gjithë ditën e ditës. Kjo është më së drejtë. Dhe mund të jetë disa herë se nuk do ta themi në përgjithësi. Po, nuk është e drejtë. E studentëve nuk është e drejtë fare. Që të paguaj taksën për një ngjeles, mirë tha kryeministri, që tha për një ngjelesin të paguaj taksën i gjithë populli, që ai pi kafe gjithë ditën e ditës. Nuk është e përgjithshme kjo, nuk duhet që ta përgjithësojmë. Jo, s'ka lidhje. Nuk është e drejtë. Ama rregullohet që në fillim kjo. Po pra po. Kjo rregullohet që në fillim është drejt fare se gjithë është detyrë. Po pra po, është detyrë. Nuk e gjim kët me student. Dakor, po dakor. Që ditën e sot me kësht data 7 i gjim plot. Edhe kanë të drejtë ata që ata ngjëzin, nuk kanë drejt fare. Nuk kanë drejt fare. Gjithsesi ku doi kryeministri? Për student, përse tash ti kur erdhi janari u ngrit ky problem dhe nuk u ngritën para? Kafet i pin ata. Tash nuk do që ta paguajnë. Se e paguajnë pa drejtia. E paguajnë ti dhe unë. Kjo nuk është drejtë. Po kështu e kanë vendosur ata. Kush doi? Tashi majt tashi djat. Kjo nuk ka as majt as djat. Po pra, po. Përgjithshme. Dakor, pra, po kjo çështje rregullohet që në burim zotëri, rregullojnë institucionet që të fusin në po më dëgjojmë. Po ti s'pas ke durim të më dëgjosh, se po të më dëgjosh do biesh dakord. Po. Domethënë, janë mbushur universitetet plot. Atëherë Ministria e Arsimit në bashkëpunim me institucionet e tjera duhet që ta frenojnë këtë lloj fluksi në kuptimin të shkojë në studimet e larta AIKA e gjimnazistëve. Ku ishte mole? Ishte normale ishte. Ajo që del e kërkon me po çlidhje ka po çlidhje ka s'është no, po jo më Nora Malaj nuk ishte ministre. As. Po dëgjoj pra dëgjoj kjo situatë nuk ka universitetit. Apo dolën tashti se nuk kanë karrikën edhe duan që të higjen janë. Po çlidhje ka jo më. Kjo situatë nuk u bë tani para 4 viteve apo 5 viteve. Kjo ka 28 vite. Nuk është edhe 4 vite kjo. Po atë po them pra. Kjo është Kjo s'ka lidhje as me Kjo kemi filluar.
Nuk kemi nevojë edhe për kaq studentë. Po, dakord. Nuk kemi nevojë për kaq studentë. Po, këtë thash për dhe. Ta hapim, sa mbyllëm ne tash. E doim të hapim të tjera. Po, jo, po, jo. Po sa nuk sa drejt fare, nuk ka se drejt, e do të dalë natë, devan zgjarrin Shqipërinë, po nuk ka se drejt. E drejt patjetër që është, se është drejt. Në vende demokratike gjithçka. 30 vjet ta nuk kanë bërë një, apo të kishin bërë një diçka drejt. As majta zgjat. Nuk duhet ti të bëjmë. Po pra, prandaj po sa. Ne punojmë jashtë punojmë. Prandaj ta thash edhe atë që parë. Ligji kudo për turbësh. Po sa i përket për të drejtës, të drejtë kanë për protestuar ata që s'kemë të po. Ne ora se do Ilir Meta apo Monika, po me Farid ka... me Luzi Bash. Po Ilir Meta është president Shqipëri ka. Po s'ka lidhje, nuk është student, nuk është politike. Pastaj edhe sikur të jetë politike, edhe antarët e... Po dëgjoj më dëgjoj tani, taksa nuk është e përjashtuar për studentët e rinj që janë përfshirë në parti politike, si të LSI-s, po DOS dhe të PS-s, edhe ata paguajnë taksë. Ore dagort, kur ishte Nora Mala i përsëritur e kanë gjetur. Po lidhje ka mos e bërë Norën sikur ishte mbreti i Shqipërisë dhe nuk e zgjidhi, po s'ka lidhje. Nora Mala dali e lisot me po e ka kundërshtuar pra, LSI-a dhe LSI. Po dakord pra. Me që del ajo studentja. Po pra, meqense po e përmendi. Po pra, po ta po ti keni po ti keni ndjekur zhvillimet politike, dëgjoj pak. Era e fundit kjo. Po ti keni ndjekur zhvillimet politike në vend edhe kur ishte në koalicion me PS-n, LSI-a. Aq i ndjek se un po ja pra ma dëgjoj. Ore ti s'pa. Po ti s'pas ke durim. Po një sekondë. Një për një, po në mënyrë të tillë se si bëhet politika në Shqipëri nuk ka gjë drejt. Dëgjoj pra, dëgjoj. Dhe bilet këto politikan nuk duhet të largu. Duhet që të largojmë gjithë, po ta marrë tani. Dëgjoj pra, dëgjoj. Duhet largohet. Ka një gjë, edhe se po përmend deputetin LSI sikur është përgjegjësia kryesore. Dakor, po edhe mund të ketë secili përgjegjësitë veta, pra po më dëgjoj më Shqipri, tani, më dëgjoj. Po më dëgjoj. Po më dëgjoj më zotëri, të lutem tani, kot. Domethën, edhe kur ishte në koalicion me PS-n, LSI ka kundërshtuar fort ligjin e arsimit. Po, ajo. Po, pra. Ajo ka qenë problemi prapë, se nëse ashtu do. Po çaj lidhje. Mimi, ikim se u bën tani sikur jemi në kafe të dy. Okej. LSI-a ishte problemi. Mimi, nëse. Do më thoi, ju jetoni jashtë dhe duhet i mbështesni protestat, sepse jetoni në vëndet demokratike akoma të më zhvilluar se sa ne. Po jo të vetë pi kafe. Po është e drejtë e tia, po të shkej more ti se pi kafe aji, le të pi kafe, në fund të fundit do të ndëshkohet vetë me notë, nuk do marë provimin, nuk do marë... Po do e paguash pa tjetër, kush e ka fajnë që e paguan, kështu e ka bërë shteti. Po kështu e ka bërë shteti, mërë zëtëri, nuk të thot studenti paguaj, shteti thot që do e paguaj unë. E, po e pra, tani, si tja bëjmë neve? Shteti e ka vendosur. Mënyrë se si diskutojnë studentët me kryeministrin, është e drejtë. Ata s'diskutojnë fare një, nuk janë ulur. E tani mos i futemi një temë tjetër që... Ikim se unë kam shumë telefonata të tjera, të lutem. Unë nuk jam për të mbushur mendjen juve, do të presim telefonatën e radhës, sepse është e tmerrshme domethënë që të merremi me një bisedë jo kot, por tani të përçmojmë protestat në vendet demokratike, të paktën pretendojmë semin të tillë, mua më duket jo normale, aq më tepër për njerëzit që jetojnë dhe punojnë në vende më zhvilluar se sa ne. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. I kalon mirë. Më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Mirëmëngjes. Ne kemi një problem këtu në Abic të Vlorës me dritat. Jemi rreth 50 familje dhe kanë ardhur linjat në të dyja kratë. E lagjes tonë dhe në spitali Vlorës dhe këtë i Nali Koka. Dhe neve në kanë lënë si ishu këtu, dua ta registrosh, sepse kemi për shumë ankesa dhe në kanë dimoj njëri. Po? Dhe në thonë do vim, këtë të mirë kanë që nuk thonë jo. Thonë, po, normal. Po. Na u qoruam fëmit, nuk shikoj mirë i tjetrin, jemi taksa paguës të regull të gjithë. Jemi rreth 50 familja nga lënë si ishu këtu në mes. Se qa bëhet nuk meret vesh. Në Babicë, ha? Në Babicë. Mbi spital, lagja partizani në ameneve. Êshtë vetëm lagja juaj, apo? Po, rreth 50 familje, 25, 53. Po, ku jeni ankuar për këtë? Ne jemi ankuar të kë drejtori, kemi vajtur gjithë si lagje, do vim. Asë një gjë, me një fjalë, këtej nga spitali kanë ardhur dritat linje re, dhe këtej në Alikoka ka ardhur linje re, dhe neve në lanë se ishu këtu 50 familje, që ne 50 familje jemi të gjithë taksa pagus të regu një më një, për këtë të garantoj. Po jo,
s'është nevojë të garantosh. Kam kontrolluar vetë librezat, kam në një interes. Po, e kuptoj. Dhe një gjë tjetër. Po. Në rast se lejohet. Patjetër. Me atë parafolsin, ai kishte një problem për rrugën, pasaj përfundoi me studentët e me Diramën e me Lul Pashën. Pak më të shkutra se kanë shumë halle njerëz. Jo, e kuptova. Jo, unë dëgjoj. Jo, ke shumë të drejtë, po ishte e para, domethënë që zgjati kaq sepse tani edhe ne na ndodh ndonjëherë që themi atë që mendojmë, se s'mund të s'mund t'i dëgjojmë njerëzit, e kupton se të thuash tani që studentët s'kanë të drejtë me thikë të prerë. Dhe të thuash që studentët rinë kafe, po tani drejtë që e mori është dhe letë rinë mo, tek e fundi do humbin vitin, do ndëshkohen me notë, do kjo, të nuk e regulon dot me struktura shtetërora, apo me mendim qytetarve. Se cili ka të drejtë... Gjithë Evropa është me studentët, a i ngrijet sot e thot studentët rinë kafe, rinë atë... Po letë rinë mo edhe sikur, që lidhje ka? Do më thëmë, pra që kosa është përcaktuar që taksat paguesit shqiptarë kontribuojnë edhe në pagesat e studentëve, ani kjo është situata. Le ta zgjidhin, pastaj nuk është argument, se nuk mund t'i kufizosh ti një personi. Në kafe mund shkoj edhe dikush që s'ka mundësi të shkoj një qëndër interneti, se shfrytëzon dhe wirelessin, e kupton? Kisha lafin që ajo për qamori, haroj halin e ti për qamori edhe përfundoj në... Po nese ka edhe kështu, se... Mi shumë të faleminderit. Të faleminderit edhe unë do të adresojmë problemin që ju keni, edhe për ju, zotëri. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Presin telefonatën e radhës në 069-670-24, ora 7:06, kemi edhe kohë, rreth 20 minuta kohë televizive për të pritur të tjerë telefonata dhe qytetarë në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Halo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, mirë se erdhe. Mirëmëngjes me vëmendje, jesha solim rekullus. Shumë faleminderit. Jam ai parafort që foli ose beta në kafe. A ishte një komunist i kjellë për më akumë. Po mirë nese, mos meremi më ato, se cili ka të drejtë, e kupton? Mos po meremi në lafe, po të ashtë një sistemi kjellë për që politikante kanë dretuar për vete. Duhet që duket dhe ta mund të ashtë duket një vetëm studentat. Të kuptoj. Dhe kërkus tjetër jo. Të ndaj kjo... Njënke studenta ma qëtë për e drejtë. Unë kuptoj, po. Dhe unë e mbështet sport, se a e ndoshta nuk ka është një student, asë si ka përgu dhe e të pare. Që edhe folë si masarej që ti. Qarë dhe qarë? Në shtukë një sistem. Në vetëm studenta du të ashtukë në ta. Dhe asë një politikan tjetër. Në mbështet sport studenta dhe du të shohën të ndërprejë. E kuptoj. Shumë falenderoj. Të falenderoj shumë. Dhe uroj një javë sa më të mbarë, presin telefonatën e radhës në numrin celular, bën dispozicion vetëm për sot. E kemi telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Është larguar. Ju lutem mos zili linjen nëse nuk flisni. Blem për gjithë qytetarët kjo, 069-670-24, numri telefoni me cilin më bëni pjesë deri në orën 7:30. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Po. Po flisni, ju lutem. Alo. Mirëmëngjes, ju lutem flisni, po. Ora News. Po, zotëri, nëse i keni rënë aty numri, Ora News jemi, po. Zotëri, të lutem, fol. Fol dy fjalë, ka thonë, për të potetën e të bëndëve. Nga telefononi ju? Nga telefononi, zotëri. La Kosta. Po. Ikin, Daniela. Ikin presin telefonatën e radhës, sepse nuk mund presin ka shumë vonë për qytetarët që hezitojnë flasin, sepse ka shumë të tjerë që ndoshta kanë edhe probleme. Kemi telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Wow. Mirë mëngjes. Po pse flet me këtë? Këtë di do mbyllu të ajo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes i këtë di rama. Mirë mëngjes. Po u le zëri televizorit se po i thua vetes mirë mëngjes. Ë? Ndoshta. Alo. Të kam unë. Okej. Okay. Kur televizorit. Okej. Okay. Shumë mirë. Vëdi kemi një problem te nga ky ja Vlora ja po. Po vlla. Nga ka bërë një rrugë të unë e këta në një fshatë
Edhe këtu para shkollës, kur bie shire këto, betë mu si liqen. Betë liqen komplet, fyrë. E ato janë, tani ka për me drisa, me gjukësatit a i ka lequr, janë dje kërë nuna i bjenë, më. Ku, në cilin fshat është kjo? Në Risili. Si, në Risili? E, në Risili, vlorë, të në Nagje Bashkis. Po. E, asë, lozëra s'kemi ku jeni fare, lozëra i marin jeni këto në një përrua, këto në më janë bush përrua, në janë bush vetëm le, ato letra. Po. E, në të gjitha, ajo ambulanta këto lartë, vete gjithë shatë jetë të gjithë lozërat, komplet lozërat aty jetë. Në kuftoj. E, to kisha. Okej, okay, falemderi, Zotri. Ju uroj një ditë dhe javë të mbarë, presim telefonatën tjetër në numërin 069-670-24, ora 7:10 minuta. Jemi drejt fundit bashkëbisedimit me qytetarët. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. A do të jetë? Po, zotëri. Ditë të mbarë. Faleminderit edhe juve. Ura të bërkuara që ofshin për të popull. Presojmë dhe urojmë. Problemi më i madh është dha që bashkia e Vlorës mojë ndjetor dhe invaliditeti nuk e... Nuk e ka dhënë. Dhimën ekonomike nuk e dha. Edhe thonë që në ndori djetori të ebet në janar, po gjithmonë në arkat janë bosh në janar. Edhe fletit që janar i invaliditetit mu thamari asin vëjtë personi. E rapi në shkurë, sot një muaj të ri brënda. Se që do hajnë një muaj kjo popull nuk e ti. E lutem si gazetarë që jeni si njerës të nderuar, dhe që nuk jeni me këtë pushtet, jeni me njeriu në thjesht, me njeriu në halli. Po, sigurisht që po. Të lutem, i bini pak në mbrapa, jemi njerës me hall. Pa tjetër. Jemi njerës që kemi invalid në shpi dhe nuk një apin invaliditetin, thot ka ngërç. Po ngërçin ku ta gjenë. Në fakt në ngërç. Me vite tritan, Leli, në apërcia, thot unë jam, thot doktore, di unë qa problemi mund kjetë sonia, po thot shkojnë në instanca tjera. A se ekzekutivi i qytetit kjo apo jo, se të vesh në Tiran, shpeza janë, të gjitha janë dhe nuk zgjith hall. Edhe e pare punës që duhet të ngrihet një lloj këshilli, si mund ta themi që të zgjedhë këtë lloj populli që veten në për instanca shtetërore, se flasim me një arrogancë shumë të madhe. Edhe të thonë që ti e pagu, thotë ai të paguan ty kur je për të marrë diçka, kur ai vetëm letra proceson se ai paguhet nga taksat tona. Ja kuptoj, kuptoj. Nuk e di mor mik vllai, mor. Qa të them, kjo loj njerëzit, ta loj njerëzit nga kanë zbitu, se janë të gjithë militant partije, asë gjithë tjetër. Janë të gjithë militant partije. Bajtë ndije gjithë e vërmderje në Elbasan ata në tavernë Peshku. Qa është kjo loj historie? I gjitha bëjmë me taksa tona, me letët tona, dhe që ato në kanë dejtej. Normale. Ky që halë një nga Vlora, do të shumë. Do të shumë vetëm unë i vetëmi, se janë shumë e këtë loj halë. Se kjo sistem nuk është vetëm në Vlorë, është në gjithë Shqipërinë. Po, po, qartë. Se thonë, leket ngele në bënda, letë me japi në fund të muajt, ola. Se ta iki kjo muajt me japi në përshomë në shkurt, në kap me të shkurt. Njëse tje, kur është, njëse e në data e fundit e muajt, e prendja e fundit, ti jep gjithë bota. E prendja e fundit e muajt, jep e në gjithë mon leket. Njëse tje, njëse e në 30, 31, po jo të kaloj muajt e 15. Se qa a kjo popull 15, ku pa ku e në drita, u, i njërë, në tjetërën. Shumë e drejtë. Qa të themi? Ok, do ta ngrem si problem. Shumë faleminderit edhe juve. Patjetër, shumë faleminderit. Një javë të mbarë për ju. Presim telefonatën tjetër. Jemi drejt për drejt deri në orën 7:50, ku në pjesën e fundit ashtu si çdo ditë do të ndalemi me pasqyrën e shtypit. Përshëndetje, mirëmëngjes telefonata. Alo? Po. Po. Me radhë. Po, me atë. Po, po zotëri, nga telefononi? Po, nga Tirana. Okej. Po. Po? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Një qytetar nga Tirana. Po pra, po, e thatë. Kisha një problem me legalizim në shtëpizët. Po. Nuk me jetet kam kohë, kam 4 vjetë që kam bëllu letrat, dhe nuk ma japin vetëm për një film, për arsye se kam kapin e pare, kam biznes të deklaruar. Është ndërruar drejtori, aty tani letrat e mia i ka mbyllur drejtori, ish drejtori që është larguar dhe nuk... Dhe mua nuk më jepet vetëm për një firmë. Vetëm për një firmë nuk më jepet, sa jo... Në qëfar zonë e banon ju? Në kombinat, rruga e qërqit, zotër.
të kombinat. Po pra, po e dëgjova. Në Tiranë. Letrat janë të në komunë e Kashajnë, në fjallë. Shqipojnë në... Okej. Okay. Do ta shohim zotri. Falenderoj shumë për telefonatën, duroj një javë. Shumë ndihmë zotri, nëse do ndihmoni. Jam një emigrant, kam punuar 20 vjet. Po kuptoj. Gjithë jetën time kam bërë këtë shtëpi dhe nuk më japin legalizimin e shtëpisë vetëm për një firmë. E kuptoj. Okej. Okay. U mbetemi në kontakt, falenderoj shumë, presim telefonatën tjetër në 069 670 24, ora 7:15 vjen qendrojmë drejt për së drejti. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes zonj. Desha me folë me këtë gazetarë për punë se jam diabetike me syje me tona. Nuk ma japin drejtën me dalë në kemë, kam kënë edhe në Shkodër dhe në Tiranë, nuk ma kanë dhënë atë testin pozitive. Unë për punë nuk jam e aftë. Po pse nuk ja u japin? Nuk ma japin, se nuk e di qarë grupit jam. Unë jam e diabetike grupit 2. Dhe nuk ma japë, nuk e di pëse s'ma japë, Skoda ma japë, e danë grupit, qarë grupit e syve. Unë atë syve kam qurë në Tiranë, e kim për të tjenë Tiranë, dhe nuk ma japë në përgjitë asë Tiranë, asë Skoda. Jam në qëtëti Skoda, so jam e një valitë e syve. Po mi zonë, a i për numër telefoni një? Numër në telefonit? Po. 069. Mhm. 31. Po. 10 8 5 5. 10 8 5 5. 5 5. Okej, okay, zënë, falenderoj, të uroj një ditë dhe javë dhe mbarë. Faleminderit për telefonatën. Pasim. Gjithë mirat, mirë dëgjofshim. Dalimi tek telefonata e radhës, vetëm në pak sekonda, në numërin e telefonit 069 670 24. Po, e kemi telefonatën. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si që ka pas e telefoni më bazë. Zuar, vitri, vitri, zuar. Gjo? Po. E shë me ngriti qështje, se si kam një gjune e të ngrejnë a njoni këtë lojtë qështje. Problemi e se ne konsumojmë për ditë karburant më pa për trafiku. Dhe kjo trafik bëhet për atit dhe jo vetëm kajtë dhe jo, atit dhe jo, që ka bëhet të gabime për shemë. Dhe jo vetëm karburant, të? Se t'ishte vetëm karburant hajtë, po konsumojmë ferrotat, konsumojmë atë ferrotën e freksionit. Po ta nuk e kuptojnë me lale, nuk e kuptojnë për shemë që karburant t'ikin kote pa e t'ikin kote. Stacioni autobusit për shemë, bëhet në semafora, keni pa në një me një vend, bëhet së fund kërësimu në semafora, stacioni autobusit? Po, kam parë këtu poshte porcelani. Ah, bravo, që servia keni. Stacionat të buzin, alon si sa Monika, si ku më qërë treni të lasit më fatë. Po kjo e kuptona, si kuptona që ta e nga mod, ta shqipa, ta shofera, se tjena përdorus makinës, po kjena ka i qëtë që punojnë, me makinës. A e kuptona, se kuptona, ki ku shkoj këtë kalamoj, ku dalin nga kujsime, ku shkoj në... Po e burima të tendi më papë, mu kujsim. Qartë, qartë. Mun kryzim në loa të buzi, mun se ma foj mu ke vizat e parve në loa të buzi. Shumë e drejtë. Si të ngremi, si të të gjemë në këtë drejtëm? Si të të gjemë, si të apojmë këtaj punë më papë? Po pra, edhe i bjen borive pasaj, që mundim edhe qytetarët e tjerë? Po, një borive më, si të javim kësaj sidhje? Si të javim kësaj sidhje se jena për ditë rrugëve? Për ti të arqëjmë kod karburant vetëm për kësaj pune, dhe e që konsulem ne për halët tonë, për që e mu të ikim... Po, po, normal. Në kuptoj. Ky kurse ledhet me bo barjera. Dalin njerëzit, për shemë, dhe zdu me folë kësu si dele, për shemë, dalin presin trajektorën e makinës. Po se ka fajnë makinë aty, ka asë vizat barra aty, gjo? Del moma, po del ija, del rovi, del tjetëri aty. Se Tirona është e mollë. Edhe vinë nga gjithë honë të pionë, nuk e ka bejnë, ja se ma fojët, asë i gjohë. Kuse pajtë për barjera? Po këtu elemino aksidentin, elemino trafikun, se të lëropi pajtë o në lëshë.
Në loj tjetëri mava, mava tjetëri. Shumë drejt. E kështu bëhet trafiku. Po, po normal. Eliminohet 50% trafikun, eliminohet me stacionit autobusave. Edhe me barriera që vjen këtu për komstorin. Po, po, shumë drejt. Nuk e di se sa e përdorni ju makinën vetë Tiranë, po. Në fakt, me thënë të drejtën, kur dalë në zona që ka trafik, nuk e marr fare, nëse doni të vërtetën, dhe vetëm për këtë arsye nuk e marr. Po pratisë me makinën, po tjetri që... Dakor, dakor, po kjo, po kjo s'do thotë që problemi nuk qëndron, në? Kështu që unë prandaj nuk e marr sepse qëndron problemi. Është problem, bashkë me bukta se kuptojnë me bukta, ti në vetëm e netë në për timona, në për makina, anisë dhe na, pa ikën për shemën, pje lafja, sigur 2.000 lek apo 3.000 lek vjetra ti ki kod, pra ti t'loj trafiku i thënë 100.000 lek mujnë. Po, normal, i thonë më shumë. E kuptoj, ja, kuptoj. Ja, më e zjeshtë, ti na e mbojnë lekët, ne me pëse do a i përshemë për lapja, mos e arqe pajnë me të po barjera, ose do përshemë me në vojnë stacionin në autobusit, aty ku zuhet, më vëmur të esë, më vëmur stacionin në autobusit. E qartë, e qartë, edhe ne do t'a kemi gjithmonë në vëmendje këtë dhe do t'a shprehim si problematikë her pasere. Në institucionet, falenderoj shumë për telefonatën, është një shqetësim që nuk është ngritur në fakt, publikisht, dhe faleminderit për këtë, për telefonatën dhe për shqetësimin që bëtë edhe ju me dije. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Ora, një zini? Po. Kam një problem me këtë bujqësisë me mandarina dhe kënjë. Nga telefononi, zotri, nga Saranda? Nga Saranda. Okej. Okay. Po. Dhe është një problem nuk ka trekë në mandarina fare. Po, po, e di, e di. E në kam blokuar së pasën për në kinë tonë mandarinë, të kinë tonë mandarinë. Po si i bëhë, do më thënë, kjo është e predispozuar që gjitha të shkoj kotë, si ka ndonjë zgjidhje në munges të tregut, nuk e di, ndonjë përpunim, ndonjë... Asë përpunim ka si që e kemë në krimë edhe një sërje ministre të buqë vinë të shikoj një punë, situatën edhe juve si gazetarë, dhe në situatë jemi, dhe bora bëmë punë e saj, tregë s'ka afare. Kuptoj, kuptoj. Janë të pakën bi 200-300 tonë mandarinë që të të tjera një në kërlëto kanal. 200 tonë? Po. Ok, zotëri, do adresojmë një gazetar sot dhe ta shohë këtë problemin tuaj, pra ndaj thashë këmë fillimin nga Saranda sepse dhe javën e kaluar nuk e di nëse keni qënë ju apo një tjetër që ka shprehur si... Po, unë ka qënë. Ok, që ka njëjti. Këmë të rëta një rjetur. Po, pra, në kuptoj. Ok, do të mbetemi në kontakt vazhdueshëm. Këtë falenderoj shumë për telefonatën. Presim të radhës në 069-670-24, jemi në minutat e fundit të pjesës sa i përket bashkëbisedimit me qytetarët dhe mpas me pasqyrën e shtypit ashtu si çdo ditë. Ka telefonat. Alo, mirëmëngjes. Zemri i fundit. Ma pranam. Më telefonon nesër, të lutem zotri. Do të mbalim tek telefonata tjetër. Ju lutem mos thyeni rregullat e emisionit. Ju lutem shumë. Ju telefononi thuaj se çdo ditë, kështu që nuk e keni problem të telefononi edhe ditën e nesërme, për shkak se ne kemi vendosur tashmë këtë lloj traditën thonjza që nuk lejon dyer një person që të telefonoj. Ne dimë çështjen tuaj, mos u shqetësoni, e kemi në konsiderat. Telefonata tjetër mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po. Po. Tashi do të shnet e mira, e kalosh sa më mirë. Faleminderit. Qëzi morgu, vik Shkodër. Po. Edhe ata që janë tentuar, synojnë që 4 vjetë me këtë zhë gjëzmojkën, të në këtë zhë me vjetrat pa nëmët njërës. Kush? Ju në nëmë i respektum. Kush janë këta, më të shkanë me ty? Okej, okay. 069-670-24, numëri telefoni, vënë dispozicion ora 7.23, rreth 5 minuta, kënë dispozicion për të pritur telefonatën e tjera në numërin e telefonit që sa po lanquam pak më herët. Alo, mirë mëgjes. Alo? Ule pak zërin televizorit të lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, prit. Ule zërin të lutem. Mos i bëj këto gabime. Mirëmëngjes. Okej, po. Përshëndes. Po. Edhe kom respekt sinqerisht për ju, sepse kemi në zëllit të më dhe një, kemi në zëllit. Po. Këtu, këtu problemi që ndronë që nuk të të flasëm manëshme një politike, edhe nëse pa prenon një vredet vogër, një të diflodi, po. Të gjitha ta që flasë pa argumente, se mora në flasë në telefonu, që mori pare që sa, nuk kanë të drejt të
dhe profesorit dhe studentët. Po, dhe qa vrejt e keti? Edhe i se të falenderoj, po para kësa i se të falenderoj, që fillim i se të falenderoj. Këta, nëse nuk flasëm argumente, dhe nuk po hyqem që jam maj miri, unë, se unë bëj pjesë në po një si thashtë falenderoj, në shkuptim, po si thashtë falenderoj, se kuptoj, kur? I se një telefonuzi të falenderoj që matë që bërë debate që tha nuk po, ka të për protesën. Po sigur, unë ka, po pra, unë nuk kam gjë personale me këtu, unë falenderoj çdo person që flet mirë për Ramën, flet keq për Ramën, flet mirë për Bashën, flet keq për Bashën, për studentët, për e kupton? Ore, unë për gjithë për mishën të ujtë. Unë i kam të gjithë njësoj. E kuptoj, dhe ju që flisni kundër një fenomeni caktuar, në fund do t'ju falenderoj që më telefonuat mua në radhë parë. Më intereson se çfarë thoni për gjërat e tjera, e kupton? Ai është prandaj mendimi i hapur i një qytetar. Se s'mund ta ndaj unë që qeveria po qeveris mirë, dhe në këndvështrimin tuaj nuk po qeveris mirë, dhe në këndvështrimin tim qeveris mirë dhe unë s'duhet ju falenderoj, se bëj unë këto, e kupton? Se pastaj bie që të përfshihem edhe unë. Unë s'dua që të përfshihem. Unë kam opinionin tim, po në program unë nuk dua të përfshihem në çështje dhe perceptimin e opinionit publik. Po, sigurisht falenderoj, po problemi është tu. Që po. Problemi është tu. Të gjithë ata që fshat argumente thasë një herë, nuk do se tani dëgjo këtu. Në qeveri që pa bishme, e majta për e djata e që dhe të qofta ajo. Nëse nuk është për popullin shqiptar, për popullin e varfër sigurisht. Për popullin e varfër, ju që dhe në protest. Ju që dhe bëgë edhe rrugët, për pëndimin tim. Du të që vetë dhe në paralizë ekonomike që dhe bëndë dhe qeveri që të ikë ka qeveri. E majta për e djasë, unë s'kam bëndë dhe djasë o klubit, ti me rralisë. Dakor, po që është problem? Edhe djasë dhe se është të djetë. Nuk ka lisë, cili ka bëndë dhe vera. Edhe nëse është dakor. Do të ik. Ne, tani, ti ku problem, Jodi? Tani, në dark. Do i kemi shtëpi, do të ftojmë të vjesën, ose sofrën. Po. Oh. Kemi sofrën, kemi të tavolinë gjë? S'kemi. Atëre, qa? Do të thonë. Do të që nuk kanë sot të dërë. Ne, gjë, gjithë të revoluzit të dhe këzoti. Po. Oh. Jemi në mohër 70 qatë. E mbi 70. Ne tani s'kemi fëqi, nuk kemi fëqi që të bëjmë balë problemeve, edhe fizikisht, po edhe logikisht. Në kuptoj. Po ku që këta tani? O s'ki breziri, brezio, arftar, që ta për këta luftojmë ne. Ta skofënjën, ta studentët, të rritë, rinia, këtu ta skofënjën e tyre sepse që kanë para, sepse kanë për parë një gogonjë, për mendimit tim, asë një gogonjë. Gogol kjo, dhe o gogol kjo, se dhjo këtu për protest, ma mërë mendja mua, edhe kom mendim në plot, që edhe dirama vetë, krypnis, jo qeveria të përgjësi, edhe qeveria të përgjësi, edhe dirama vetë, është të akur që dhe në protest, oh. Dhe spe, dhe e mërët, dhe unë, dhe protest, ose dhe jep të drezaj, për nuk desh, am kuptoj në ide. Da kuptoj, kuptoj. Protesta, ose lishme, edhe mërë shkash se jelëmeni këtu, dhe të falj, sa? Po, edhe 20 sekunda kërë. Po, mërë shkash që inkorejnë studentët, të sofën, asë tyre, ki brejnë të sofët arë në tyre, më në dalene, në 6 dhe sharë, më dhe 3, se ne kemi, më falj përshperë, kemi pjerë dani. Po, bravo. Të sofët arë në tyre, mërë. Por jemi shqiptar pa abisë, më klodin. Unë habitëm, unë telefonu së habitëm. Nuk fërsi ato realitetet. Por realitetin... Qa në sofrë? Po pra, aji që fletë ndryshën nga ju, mund të ke sofrën plotë, se s'ka lidhje kjo. Pra ndaj po them që mendimi është... Po, dakord, por nuk është ndryshëm. Po pra, shikon. Tani, unë jemi shumë vonë me publicitet, të lutem. Dhe gjotë duhet ndërpresim. Jam shumë vonë me kohën televizive, por reklama ka dhe në publicitet dhe do të kthehemi vetëm pas pak me pasyrën e shtëpit mos u largoni pas reklama. Themi studi jemi drejt për së drejtin pjesën e fundit programit ora juaj dhe për ditën e sotme është hënë data 7 janar 2019 deri në përfundim ashtu si çdo ditë deri në orën 7:50 do të jemi me pasqyrën e shtypit me titujt e gazetave që kanë mbërritur redaksin tonë. E përditshmja gazeta shqiptare ka argument kryesor për sot, pensione zbardhen koeficientet e rinj, vendimi i ISSH-s do të llogarisë masën i ja kategoritë që do të preken
si do të përllogaritet masa e pensionit të bleqërisë për 2019, shembujt konkret bazuar në vitet e punës me kontribute dhe pagat referuese. Kura shkrimin e gjeni në faqin 6 dhe 7. Heroin në portin e Durrësit, pranga shoferit të kamionit që ikte në Ancona, mbledar shqarthi në polici, nuk është e imja. Sekuestrohon 165 kg kanabis sativa edhe në Tepelen, prangosen 3 persona në faqen 9. Kredit e buta, procedurat dhe dokumentet për në bank, fituesit kanë 6 muaj kohë të plotësojnë kushtet, lista e fituesve kalon janar në bank. Bashkia rritet shuma dhe afati shlyerjes për 1104 përfituesit në faqen 5. Yllimeria, pse duhet të pini verë, doktore Zarusi, si mund të hiqen gurët në vezikën urinare. Këshillat i lexoni në rubrikën e suplementit për sot në Gazetën Shqiptare, kundër të tjera veçojmë. Dijen Europa e Lirë, a e fitoi Kosova luftën kundër korrupsionit? Në faqen 22 ngarton Konushevci. Opinioni ditës nga Adrin Urellari, shkëlqimi dhe rënje protestave studentore në faqen 20 dhe 21. Emrat e viktimave, aksident i rënd në Tepelen, vdesin 2 vetë, plagosen 5 të tjerë në faqen 12. Reagimet politike, studentët e banorët e Unazës së Re bashkohen në protesta para kryeministrisë në faqen 4. Flet ish ministri ndryshimet në qeveri, Kocias, Bushati u largua për shkak të Kosovës në faqen 2. Në shkrimi përmbyllës për sot i Gazetës Shqiptare, bursa në Turqi për studentët e Universitetit të Tiranës, aplikimi dhe dokumentet që duhen kush përfiton në faqen 11. Ishin këto pra titujt e Gazetës Shqiptare, do të zhvendosemi tek Gazeta e përditshme Shekulli. Laurentiu Rebega, negociatat prezidenca rumune e BE-s jo Shqipëris në 2019, shkak korrupsioni dhe dobësia ekonomike, eurodeputeti rumun në intervistën për Shekullin flet për prioritetet e bashkimit europian në faqen 4 dhe 5. Protest pa fat, bojkot total, do paralizojmë kryeministrin, skenari i revoltës, studentët diskutojnë planin tek qyteti studenti, Elbasan, kryeministri pritet me tymuese dhe me thirjet Rama Ik në faqen 10, 11, 12 dhe 13 i gjeni detajet e këti shkrimi. Koment nga Afrim Krasniqi, kjo qeveri e ka humbur sensin në faqen 9. Lista legalizimet, 370 emrat që kanë gati lejet në qarkun e Tiranës në faqen 20. Tabelat çmimet fiskale dhe shtëpive në 12 qarqet e vendit, vendimi sa do jenë çmimet për llogaritjen e sipërfaqeve të apartamenteve sipas vlerave që ka miratuar qeveria për 2019, rritet kërkesa për blerje në Tiranë dhe Sarand në faqen 15. Në Levan, makinat përplasin këmbësorët, 2 të vdekur, 5 të plagosur. Fillimisht një automjet ka aksidentuar një këmbësor kur pasagjerët e autobusit të linjës Gjirokastër Tiranë ofruan për ndihmë u goditën nga një tjetër mjet në faqen 3. Sot KLP Çelgarën për prokurorinë antikorupcion, gati struktura e posaçme antikorrupsion, Këshilli i Lartë i Prokurorisë zhvillon sot mbledhjen e parë për 2019, pritet që të hapet gara për prokurorët që do të jenë pjesë e prokurorisë së posaçme në faqen 6 dhe 7. Në shkrimi përmbyllës për sot i Gazetës Shekulli, teatr, Kiço Londo, rikthejmë në skenë komedinë Boing Boing, e do publiku e gjenin faqen 17. Për çollëm titujt e Shekullit, zhvendosemi tek e përditshmja tema, debat i turpshëm shqiptarisht, i përshtirë deri në kanibalizëm. Pse po hezitoni Ilir Meta në dekretimin e ministrave shqiptar që vinë nga Kosova?
në faqen 3. Opozita kanë krye dy hajdut me çizme që kanë bërë pazare me Ramën studentët, nuk i duan Lulin e Monikën, ndaj u refuzuan si të pabesueshëm në faqen 4 dhe 5. Adi Dule, në studion ku Rama dha intervist për Ermalin, pas 20 vjetësh duke menduar për famën me balt në përduar, u bëj famshëm o Xhaku në faqen 11. Telekomunikimet bindën Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionin Ndërkombëtar të Monitorimit. Gjyqtari i apelit të Gjirokastrës, Dimitri, nuk ishte në djeni të arestimit Kunatit për drogë në Greqi, në faqen 6 dhe 7. Partia Demokratike ankohet për Ramën tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Bashkimin Evropian, si dhe në 19 ambasada, në faqen 3, një gjeni detajet e plota. Një opozit e maskuar mes studentëve, në faqen 8, shkrimi vjen nga Merobaze, '19 si viti atrofizmit të kësaj opozite, në faqen 8 nga Artur Ajazi. Pse Lëvizja Socialiste për Integrim bën më shumë zhurmë se Partia Demokratike për Protestën, në faqen 9 nga Alfred Peza, dhe shkrimi përmbyllës për sot në gazetën Tema nga Andi Bushati, nxing me Ermalin si Shqipëria që ëndron Rama, në faqen 9. Përfundoj me temën, do zhvendosemi tek e përditshmja MAPO. Faza e dytë, studentët nisin sot sezonin e ri të protestave. Studentët paralajmërojnë rinisjen e protestave pavarësisht disa vendimeve që mori qeveria për kërkesat e tyre. Çfarë po ndodh me politikën dhe lëvizjet e kryeministrit Edi Rama për të ulur frymën e revoltës? A janë të mjaftueshme vetëm ndryshimet thelbësore në kabinetin qeveritar, në faqen 3? Është ky bashkimi kryesor. Elbasan, Rama, nëntor takim me ministrat e rinj e të vjetër, sfidat 2019, ditë diskutimi për sfidat e 2019-ës sektor për sektor. Në fokus, rritja e punësimit dhe sipërmarrjes së vendase, përmirësimi më tejshëm i infrastrukturës së shërbimeve publike. Në faqen 4 e gjeni këtë shkrim. Letërkëmbimi MAPO Danas, Kilianët nga Zoran Panovic, në faqen 14. Out of box, si ta lexojmë daljen e Ramës përballë Mamaqit, nga Anton Palushi, në faqen 2. Ditë aksidentesh humbin jetën 3 qytetarë, 6 të tjerë plagosen, në faqen 5. Universitet, 6 profesionet që premtojnë pagat majme që në fillimet e karrierës e ardhmja, perspektivat e ndërkombëtarizimin e arsimit të lartë, në faqen 9 dhe 11. Editoriali vitit nga Henry Cili, nga sot një rrugë re për botimet MAPO, në faqen 7. Në rubrikën e kontentit keni dy shkrime, fillimisht nga Ndriçim Kulla, në faqen 6, të vërtetat që fshihen transformohen në katastrofa. Pralla për përdorues të pambrojtur nga hakerat, nga Konstantin Klein, në faqen 7, keni dhe karikaturën e ditës ngërç nga Buja Kapexhiu me digjiturën Gëzuar Tironsit e mi. Mirë të ndalim të këpërdiqmja standard, pra paskenat, Chelsea i parajsave fiskale, në faqen 12 dhe 13 i gjeni detajet e këti shkrimi kryesor. Ngjarjet tragjike, aksident në Levan Tepelen, 2 të vdekur dhe 5 të plagosur në Berat, 25 vjeçari për plaset nga Karo Atreci, në faqen 4. Rivjen uragani, sot
rikthehet protesta e studentëve nëse Rama nuk pranon kërkesat tona të ikë. Detajet i gjeni në faqen 8. Opinion nga Afrim Krasniqi, sa serioz është qeveria që mblidhet në restorant Peshku në faqen 7. Dzing me Ermalin, si Shqipëria që ndëron Rama, nga Andi Bushati në faqen 7. Kryemadhi me strukturat të bashkohemi për të përmbysur të keqen e madhe që mban emrin Edi Rama, detajet në faqen 3. Ish kryeministri tenderat e fundit të Gjiknurit, Damjani, le tok të djegur pas vetes në faqen 10 dhe 11. Ligji antishpifjes, Albana Vokshi letër ndërkombëtarëve, qeveria po rrezikon lirinë e medjeve në faqen 2. Dhe shkrimi i përmbylljes për sot i gazetës Standard, Sheshi Skënderbej të përkthelurit e pushtetit marrin tenderin e radhës në Tiranë, shkrimi vjen në faqen 10. Dalemi në vijim tek e përditshmja Telegraf, shkrimi kryesor për botimin e sotëm. Gjermania dhe Italia përgatisin ligjin për dëbimin e azil kërkuesve. Ministrat e brendshëm të Gjermanisë dhe Italisë do t'i paraqesin qeverive respektive projektin e ri për largimin e menjëhershëm të azil kërkuesve që janë të penalizuar. Kush do të dëbohet? Autoritetet që vendosin dhe arsyet që sjellin shtyrjen e dëbimit, shkrim në faqen 8. Sot, studentët rikthehen në protest, pas festave të fundvitit rinisin protestat në Shqipëri. Kraha studentëve të Tiranës dhe rrethëve, sot, në orën 10, në sheshe do të dalin gjimnazistët, prindërit, naftëtarët, ishpronarët dhe të papunët. Në faqen 2 dhe 3 gjeni detajet edhe të këtij shkrimi. Taksa e ndërtesës nga janari ka hyrë në fuqi formula e re e pagesës për banesat që varion nga 70.000 deri në 120.000 në vit në faqen 6. Ekonomi, organizata e kombeve të bashkuara Shqipëria me humbjet më të mëdha të pyjeve, energji elektrike, më shtrenjtë se çdo vend i rajonit në faqen 7. Denoncimi për ministren e ekonomisë, ish kryeministri Berisha, akuza ministres Denaj se ju la papaguar farmacistëve borxhin prej miliona lekësh në faqen 3, një gjeni detajet. Analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori VOAS, u mbyll viti i Gjergj Kastriotit Skënderbeu në heshtje, viti kushtuar heroit kombëtar që një zhgënjim në faqen 10. Dalemi në të tjera detaje, speciale, Adem Jaupi, kapiteni Trim, që mbeti djaloshi i deteve, shteti i haron, ditëlindjen, Fan Stilianoli, personaliteti i madh që as nuk mund të lihet në hije, as të mjegullohet, në faqen 17 dhe 18. Prolog, epilog në galerinë artit Fab, arti mjeshtrit skulpturës Kristo Krisiko, një shkëmb i madh dhe i fort për kulturën e sotme dhe brezat që do të vinë. Flasin Ardiani Sufi, Sadik Spahia dhe Flamur Kalemi në faqen 12 dhe 13. Mozaik dhe aktualitet, Kristo Mërtiri, as si kur të ishte një shaka nga Isuf, nga Isufi i Myftar Lazës. Që malame, konferenca e Mbujanit për bashkimin e kombit tonë në faqen 9 dhe 16. Burokracia e qeveris për zë investitorët koreano-jugor të industris që do hapnin qindra vende pune në faqen 14 dhe 15. Mjekësia ushqimet që mbrojnë nga sëmundjet e dimrit zemrën, stomakun, insultin, artritin syt e dhe tjerë në faqen 22. Opinion dhe koment nga Afrim Krasniqi, kryeministri që abuzon me shtetin dhe solemnitetin në faqen 4.
Me shkrimi për mbyllës për sot, i gazetës Telegraf, miqt e shqiptarve rikthehen në kryet Kongresit Amerikan nga Ruben Avgjiu në faqen 11. Do zhvendosemi tek gazeta Nacional për botimin e kësa jave, me shkrimin kryesor për sot, miqt e shqiptarve rikthehen në kryet Kongresit Amerikan nga Ruben Avgjiu në faqen 20 e gjeni të shkrim kryesor të nacionalit për botimin e kësa jave. Libri i studiusit Muharrem Shqari bazohet në arkivat angleze, promovohet në qendrën kombëtare të arteve dhe kulturës. Nacional Libri Aubrey Herbert dhe Shqipëria e pavarur nga Uran Butka e gjeni këtë shkrim të plot. I dervista flet kantautori dhe studiusi Esat Ruka, mjeshtër i madh në faqen 18. Podgoricë ndoli numri më i ri i revistës albanologjike Malësia nga Nik Gashi në faqen 18. Piktori i rebelimit Skënder Kamberi, protesta dhe dhimbja në tablot e artistit të njohur Vlonjat në faqen 3. Shënim për romanin Shtektimi i ëndrës, shkrimtari 83 vjeçar Agim Gjakova surprizon një roman të ri në faqen 6. Editorial Miqësia Tradicionale mes shqiptarëve dhe britanikëve nga Muj Buçpapa në faqen 21. Provokime policore ndaj flamurit kombëtar në Maltëzi nga Nail Draga në faqen 2. Të tjera shkrimet veçojmë në brendësi. Dominicu, tregim nga William Steig në faqen 7. Poezi nga Sabit Rustemi në faqen 4 në ditën tjetër. Fati dhe njeriu, tregim nga Zana Tako. E kaluara, poem nga Visar Mborja dhe shkrimi përmbyllës për sot, ndër shkrimi fragment romani nga Klara Kodra në faqen 6. Njëshin do pra titujt e gazetës Nacional për botimin e kësaj jave, ndërkohë zhvendosemi tek integrimi. Kryemadhi, ky është momenti juaj, do skaliteni në memorien e historisë si të rinjtë që shpëtuan Shqipërinë. Kryetari i LSI-s takime me Komitetin Drejtues të LRI-së në Tiranë, Vlor, Elbasan, Fier, tregojnë Edi Ramës që nuk mund të shkatërroj të ardhmen tuaj. Në faqe 2 deri në faqen 6 e lexoni këtë shkrim kryesor të gazetës Integrimi. Rikthehet protesta e studentëve sot te Kryeministria për plotësimin e kërkesave. Flojda Gërpaçi, 8 kërkesat e studentëve rizgjojnë shpresën që të rinjtë të qëndrojnë në Shqipëri. Klevi Pojana, të vendosur të mbështesim studentët sepse kauza e tyre qëndron mbi çdo flamur partijak. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Vasili, zhveshja politike e qeverisë, alibi e agendave antikombëtare të Edi Ramës. Në faqen 8, protestat e Unaza ere, Hëndrit Brajmëllari, të largojmë qeverinë e hajduturisë Edi Ramës. Në faqen 8. Në shkrimi përmbyllës për sot i gazetës Përditshme Integrimi, ndryshimet në qeveri, Nora Malaj, populli nuk qetësohet kur iki ministrat, por kur ka buk në tavolinë. Detajet e shkrimit përmbyllës i gjeni plota në faqen 8. Mirë, këtu përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme. Ju falenderoj të gjithëve që u bot pjesë, bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.